Ajo që mund të them është që tash Kasano po vjen në periudhë kur zoti Kurti është shtri në kuptimin e dorëzimit, ka filluar të jep shenja dorëzimi. Edhe mund ta ketë më lehtë se sa pararsi i tij, sidomos me kërcënimin për largim nga CEFTA, nga procesi i Berlinit përgjithësi që e morën nga misari Gjerman Sarazin, zoti Kurti. E, për konsideroni dorëzim këta pra? Po, shive, nëse një parti politike e cila për 10 vite me radhë ka bërë propagandë në një nga shtyllat, le themi, të propagandës saj kanë qenë reciprociteti me Serbinë, në shkëmbim tregtar në Mallra, se në më ju e dinë ato veprimet e famshme nga rezoluta në kuvend dhe të blokimi kufive, me që nuk ishte guzim politik për ta vendos reciprocitetin për arsye politike, si që është njohja pastaj gjitha tjera, nuk mund ta ketë treg Kosovën pa e njoft Kosovën, ufsheh pas aspektit siguris dhe për një vite ca muaj u ndërpre hyre e mollrave nga Serbia me arsye se po e rrezikon sigurinë nasionale. Tapidu në skanerat, hoqë dorë nga siguria nasionale. Pra skanerat, po na i siguroj kanë sigurinë nasionale të Serbisë. Në fakt, në fakt, ato më madje edhe mund të mos instalohen edhe 6 muaj, 1 vjet, sepse ju e pat, ato t'i nështrojnë procesit përkurimit. Procesit përkurimit e më shpapu 3-4 muaj. Një dështimi procesit përkurimit shkon 6 muaj, 1 vjet, mund të mos vinë fare. Po kjo pa ka rëndësi. Rëndësi ka që zoti Kurti një vetëm tash ata më kanë kuptuar, ndje vetëm mbështetjen për muri. Në vendin që e kërcënuan për largim nga CEFTA, ku detyru të bëj lëshim në këtë çështje dhe kështu do të vazhdoj të lëshoj. Po, pra se zëshëri ka një farë dallim edhe semantik këtu, pra dorëzim lëshim është ja, është dorëzim, është dorëzim, sepse nuk morë as gjën në këmbim. Përkundaz ja humbi Kosovës 4 vite. E largojnë mikun, pra, nga përfasimi i Kosovës. Jo bre, Asterix është aty. Ai ka qenë kundër Asterixit vazhdimisht. Asterixi është aty, pra. Por jo në miku, pra, sa edhe këto dy janë dy çështje. Pra, nuk ka ndonjë dallim madh, a është një zyrtar i Unmikut apo është një zyrtar i Kosovës kur Asterixi është aty. Sa, pra, po shkon me marrveshjet e Brukselit, marrveshjet e rrezikshme. Asterixi na shoqëron gjithkohë, pra, edhe të Isa Mustafës. Zë shefi, Asterixi na shoqëron gjithkohë. Pra, ku do të shkojmë? Na shoqëron, pra, nuk është ndonjë. Ai nuk ka planuar të shkojë në asnjë organizim për para, në fillim të qeverisë, ku ka Asterix, tash është dorëzuar. Pra, Asterixi nuk po i paraqet problem. Çka po duhet të them është që të gjitha një nga një është duke i pranuar dhe do t'i implementoj, por vetëm se Kosovës po e humb 4 vite. Shumë më mirë do të kishte qenë në këtë studio, kam thonë që në fillim, të i pranoj gjitha marveshtet dhe t'i zbatoj edhe t'i hap rrugë Kosovës drejt integrimeve më të shpejta e evropiane, se sa të bëj gjëja se po i refuzon, të rezistoj gjëja se po i refuzon, pasaj kur refuzimi ti po sjell pasoja tjera, ai po bën lëshime. Kjo është gabim në qasjen e tij. Pra, zbato refuzo të gjitha, prano të gjitha dhe asnjë le të themi përparim të Kosovës. Zoti Kurti ka pranuar pra marrëveshje në Bruksel drejt integrimit evropian. Pra, është i gatshëm sa zbatoj, ai thotë se është marrëveshje mirë. E ka pranuar në Bruksel, e ka pranuar në OHR të gjitha marrëveshjet një nga një, të gjitha i ka marrë i ka shtin marrëveshjen e tij edheni. Krejt ato marrëveshje i kanë arrit, qeveritë e kaluara armiqësore, siç u thoshte këtij vendit, të gjitha i ka fut në kuadrat të asaj marrëveshje. Dhe tash nuk ka alternativë, si që duket e ka kuptuar që nuk ka më alternativë ky zbatimi tyre, krejt që ka është duke u përpjek që të bëj, të mos i bëj para këtyre zgjedhë, por të bëj pas zgjedhë. Thoni se ka elemente elektorale situata që ka të bëj pra me rezistencën të zbatimit. Prej ditës parë, kur ka ullë, është kur është ullë në të karikë, a e vetëm... Por është herët pra prej ditës parë. Ajo prej ditës parë, strategjia e ti e veprimit prej ditës parë ka qenë elektorale. A ju kujtoj?